Analisti i njohur flet me bindje të plot zbulon se kush i fiton zgjedhjet e ardhshme. Për analistin e njohur Agron Gjek Markaj, kryeministri Rama ka qeverisur keq në 8 vite. Ai shtoi se vitin tjetër do të jetë i opozitës, viti ndryshimi pasi Rama do të humbas mandatet. Rama do të humbas mandatet. Edi Rama nuk duhet të ikë se ka bërë 2 mandate, por se ka qeverisur keq. Unë besoj se viti tjetër do të jetë viti opozitës, viti ndryshimit. Unë kam besim se opozita do të rikonstruktohet dhe do të sjellë njerëz më të besuar dhe më të mirë në cilësi. Kjo është prova e madhe Lulzim Bashës dhe mendoj se mund të jetë prove suksesshme. Mendoj se është viti Bashës dhe i opozitës. Opozita ka dhënë prova serioze në aspektin e programit që u ka dhënë shqiptarve. Ka dhënë alternativa që më pas u zbatuan nga qeveria. Kjo gjë tregon se opozita ka potencialet për të ardhur në qeveri. Kjo opozit duhet të përqendrohet që të jetë më e bashkuar, të marrë njerëz sa më të denjë, që të përfaqësojnë vërtet popullin shqiptar, ka deklaruar Gjek Markaj.